Pas disa ditëve pushimi, klubi i voleybollit për meshkuj, Universiteti i Tetovës, që drejtohet nga trajneri Namik Qemal Mustafa, nga dita e djeshme zyrtarisht ka filluar me përgatitjet për pjesën e dytë të kampionatit, që pritet të fillojë nga fundi i shkurtit. Trajneri Namik Qemal Mustafa, për Arsenal, theksoi se ditët e para do të shfrytëzohen për akumulimin e forcës, ndërkaq, më vonë do të punohet edhe në aspektin taktiko-teknik, duke luajtur edhe në ndeshjet kontrolluese. Me 10 janar fillon përgatitjet fizike, të cilët si pas programit duhet të zgjatin 2 javë, dhe do me thënë se deri në 21 janar ne do të krymë me përgatitjet fizike, punën që i obligimet që i kemi me program, dhe pas asaj do të filloje pjesa tekniko-taktike, përgatitjet tekniko-taktike të skuadrës, ku planifikojmë edhe ndeshje miqësore, kontrolluese, të cilët do të vënë skuadrën në një peshore, se në çfarë gjendje është për pjesën e dytë të kampionatit. Skuadra studentore në pjesën e dytë të kampionatit do të filloj me formacionin e njëjtë si një pjesën vjeshtore. Risia e vetme është Vullnet Ferati, ndërkaq synimi i klubit mbetet që të fitojnë përvoj. Dhe prapë është pikë synimi, dikont vendi 6-7, dhe besoj se do të arrijmë ato, pasi që fillimi ishte, është në pyetje, është një 70% i skuadrës janë lojtarë të ri, të kategorisë në moshës të ri, dhe njëkohësisht edhe marrim pjesë në gara me të rritë në Ligën e Maqedonisë. Duhet të theksojmë se në pjesën vjeshtore të kampionatit, klubi voleybollistik Universiteti i Tetovës nga 9 ndeshje të zhvilluara ka 2 fitore dhe 7 humbje.